kanë hesë me ritme shpejta në fakt punimit, pa e të farë unë kërkoj për herë edhe me rritonë barisikës, por edhe me supervizorën që kemi këtu, më është parekim cilësi. Cilësia do tjetë i standardeve, ashtu si që është projekti, du të zbatuar 100% projekti, por cilësia do tjetë e standardeve. Kompania ka hesë merit në shpjetë, parëve pëse ka afat, ka shumë afat për jetë dhe, sepse ju dini se sa si përfaqe ka qenë gjimnazit Havzi Nela, klubit dhe palestra. Ajo që më knaqë është që ritmet janë të shpjetë, por edhe cilësia është shumë okej deri tani. Ju e pas shumë mirë që dritarët janë me dope gjamë dhe gjitha, dyrët të tjenë shumë cilësore, po këshumë dhe shtresat, por në rrëhyrje për herë të parë, në fakt, bëtë një shkollë me standarde se e përket sistemin ndrojës. Pra që nuk duhet kemi nevojë që përdorim druzjarri apo dëngë tjera, përveç sistemit të grojës me kaldar, besoj që dhe të groja me sandarë, ka shma me gjithë të ndërriri, por edhe ndryqim një këmë ndosur, një ndryqim që edhe energjimës në arëgjë shumë, sepse realisht ne si bashki paguen shumë faturë qdo muaj, vetëm për shkollën, për energji që arëgjë në shkollën gjithë të rritorën e bashkisë Kukësit, dhe duhet kursejmë energjit, kursejmë qdo shkollë, duke ndryshuar dhe lampat që mës në arëgjë shumë. Pra, ndryqimi tjetë optimal për procesin simor, por edhe të kursejmë energji elektrike. Tani, ju e diri shumë një që gjithë shkollën është vesh me kapo, që do të tëtë edhe për kushtet atmosferike gjatë dimrit, do tjetë shumë optimal për të bërë një proces e të gjitha standardet se e përket ndrojës, por edhe të kursejmë energji elektrike. Që që unë jam i knaqër dhe në të momente, besoj që me këto ritme, 2-3 muaj besoj dhe të bëllët e gjithë shkolla Havzi Nela, sepse në fakt këtë gjimnaz e meriton dhe këtë investim, e kishim premtuar, natyrisht që shumë zëra nga këta që së rovatën lartë dhe kohë shtoshin që 3D, kur nëzirëshim në projektin që si do bëhë gjimnazit, për ja tani 3D-ja për të e në realitet, dhe për 2-3 muaj të gjithë në zënësit e këse shkolla dhe pse tani në fakt për bëjnë një proces mësimor të sforsuar me diturën, por besoj që tani për nga delë dhe vera dhe besoj që edhe këtë 2-3 muaj tjera do të durojnë dhe sa të kthehen dhe të vazhdojnë mësimit të gjimnazit me standartet që realisht ka një shkollë europian.